kërë kësh nuk është. Senat, që apë putin? Për shëndetje, për të gjithë. A është ne kësh një plezën të ajo? Gjeri të arë balaj, që këm pa, vish, po kujtis prapë që. Që është do më parës lunja sonë. Ua, që këmë pasaj me lanë. Më një që ati në zona jo. Po zona? Nësë të jetë ljarë për ti shumë. Së shumë ljarë. I në të po atje ma që jam në një me rezolucion pak ma të vogël. Për ma shumë FPS. Ndë që një të dikon për jo. Për ma shumë FPS. Për ma një për video. Po me shpia lut mos bo qa me lut. Tijem nëse doni me pa livestream, bonin një këtë kanal subscribe. Nëse doni me pa livestream. Gjakë gjakë, fam. Nëse me kam një midkit. Në dush blu bërë se kiki ki shpia. Unë kam një midkit edhe një big shield. Në më fort, kajtë. Am bash pom, tash? Pom, pe kam blu, veç. Veç tash mu se drop qëtu palitë se zhina me. Rajta. Kod më shumë zem vend, më hajdi qëva tjetër. Taktikal drëngan. Drëngan e shumë një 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 edhe boza po edhe me një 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 grin të një. Ke shpia? Ke se... Unë e di shumë du ma e tash. Se kam vrin sen ma, unë me snajmë ti edhe nuk luja s'nje. Ta ishme du bajtë vesh një kështu taktikal. Edhe këtë. Po, edhe tjera tres mashinëta. Një me t'kit një bi. Edhe ta shumë bi. Në lojë shumë nejt. Mu pi tre. Taktikal i ku, po është e marrë. Një pi gjash dhejt. Po taktikal, kike shpia këtu? Te e gjallë për ta. Ani se bëll mirët. Gjyti të kush më revolver. Vala si më të rejt. Knej. Vala. A je sigur që e mi. Sim. Zdi. Pale e tash. Ju janë me skinën. Jënë tuar, knej. Ma mirë. A ka njerëza? O ja. O be? Ka falë që është të te. O, mega jë. Një një mega, një një... Që e rrë, rrë. Bright bomber. Mësë gjynje, mësë gjynje. Mësë jam të i po. O, një një ljarko. A që i pash? Ma dhe më zërë. E zra. Hajde bë një kështë. Më bishkaj pion është, ata se din që ka më në në është. Do kam kifti unë. Mere big shield këtu pije ma shpejt. Ajde ma shpejt. Tu i ki që ma shpejt. A e këshyre sa me todë. A me t'kita e kiti njo? Mere një armë tjetë. Lima mu me t'kita. Ama e da shumë ma. Dhe një bomb dhe një qëta. Se rrithi ma shpejt. Pas ka pas me një shpipi ma një. Unë i kam 4, po merja. Kam gjak.
mas o morro acorda, mas o mesmo. Ah, isso é meio que está a buscar problema. Acho que é meio trágico. Eu é para passar para o chão de pima. Ah, isso é tudo já mal ontem, check nem. Tchau, tchau. Hello, today. Toma cá, temos de dormir. Já não, já estás bem, mas aqui. A ti mar mini tá aí. Eu já não. Se você comprar mais. Ah, não tem mais, por chamar de um depois. Que chine de marca dancing, haha. Nossa, cate. Bonil que eu sou, né? Que chine ontem. Fui tão bom ali que eu sou, né? Chave. Credo grande. Puxa. O rap. Ai, de uma lanche pet cam, vestibulo do material. Ai, tio, anda mal. Oh, mini. Pet, um tamar mini. Não. Ani sur bolo, só um nicam pesta. Oh, é na verdade. Nho, nho. Uol, mostrar material que você tá está bom, bem simbar. Como? Não é tu chu, um rap. Ai, shumë qatim në me lunch pad. Që dati? Që dati? Që dati? Që dati? Kuje veç, unë nuk e di ku jenë. Që ora marrë shtof. Që ashtu të po. Oh. Ose nga? Be? Njerëzit, njerëzit! A njerëzit që ati e be, zëmë thash këshë mu i të mbi fa bu dole. Që dati? Një ku mu e di. Që ora pëshe? Që dhe ma shpejt? Ku? Që veç që... Se shumë ato? Që arit të nga qujë. Me kjeri du njërës tjerë. Ani budolani, e që misë në këshu njërë tjerë. A kine vëjë për njërës tjerë? I'm with that bro. Yo bro. I'm not noob bro. Po e po është bërë një hunting rifle. Oke, njëri një. Na, i sa edhe marrë kjerë në shpetë. Shqo që pas më kjerë. O, meri ato! Pje slurpin, a e pine? Jo, që pe pi. Soja? Pje dhe merim një shpetë. Ajde, sa të shpetë. Ajde. Kjeri maj, mirë për krejtë dhe. Që njërës atje, o... 127 su në th... A një deo më nuk është të kalëzohë. Djemë nëse dini... Nuk e dini këtë kjerën që po kjeni që... Një bëse lesi ka rrugë e së në buto. Ile në është? Në njërës. O të rrugë që njësit njërës. Unë e lashë shumë, më shumë. Makinë, më da shrita dhe. Kuj janë njerëzit për... Një në përshë... Që ku që... A, na... No! Ka ku më rëgë që ta? E mi ta. Qëra vaj tjetre? Vështi pi. Vështi pi dush. Watch më tu tebe. Ma bet. Na, hajde se kam e t'ki s'ma shield dhe kredit. Veç shko të e shpia mu shumë. Mos të në rrug. Shko të shpia. Ma mirë për maj blue tech se heavy. Kështë për naj trapo burë se... Nice. Blue se nëgë. Edhe... Tri ekipe. Të më nëjë trapa. Më
ka low. Ve, ai din ka 3. O, mam. Nëse dini tema ka 3 ka. O, më ka bloku loja tash. O, pse për shembull ato impi ke dera kënej. Edhe ato me dy vesh trap. Këto prishin inga të ngulen. Shumë fort jesë natë, shumë. A dhe hëtë, o qërë ata. O, dal, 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 dal. Hëtë, e zë ma shpejt. Qërë me pikëllim be. 4 kinsa të isa i kinë? 3. No, e 7. Një një diku për shtormin. Edhe, dhe me fa 3 ekipe. Gjësë. Qëtë i kena për bolda? Mësë bisha ama... Qëtë i misë. Kur thomi trenk e mbash kja një shanë edhe gjushat e rokës nga tre, e? Bëll mire, ja bojsh. Veç ka e shku në man, këne shku? Ka e ullë janë shku në po. O, vëllak, se disë si po, zhëm vëllë që të shtë zhip që anej. Unë ka e ullë, unë besë se ka e ullë janë ka shku. Shtë me posë shtës. Po, rejtë më kam. Se si shenë njerës për penve. A bëdan material për shka? Që njerës north? Ja në të luftu më zhjë, më zhjë, më zhjë. Më zhjë. Vi që afro me, vi që afro me, vi që afro me. Kadar ka dole, që është të. Reload armë. Di vetaj. Lej, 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 më sëgjoj, më sëgjoj, më sëgjoj. Më sëgjoj. Një piper mas. Skena ne vërë. E këto piper mas një të këshirë. Ku jam? Muna vjen dhe kush. Muna vjen thon piper mas dhe kush. Jo, pëse s'ka. E ma mir Tëri ma larpi ati njësë ato, pasaj lovën e këto, ato nga vina mësë. Më i me mojt dishka që den. Gjithë më bëllë. Gjithë më bëllë. A, për të mush t'i kisë ma shilda? Tre. Tre? O, full me këkshna. Pere që shtëm me t'kiti? A dhe, që e lovën i me t'kiti? O dhe, sa për më s'ma ta lypë, tani për t'jena lupë. A, më nga vjen dhe kushtë një tamë? Bon sera, kam sa të dusht. Kshirë në dema pasaj si mërët high ground. Edhe në gjosht i kam. Edhe... Gjosht! Nice. Smujta unë, se ajmë në spinal për zdi që zimi po. Edhe një ekip, visë në atë kena, visë edhe një ekip. Ato atje, ato atje. Ato atje i kena. Edi. Kem fire, krit. Kisha marrë këtë bit. Eja këtu. A më nëshme mojnë me të këtë? Po, po. Kisha më me... Bies marrë. Nalë. Pasaj. Ata, si janë dopt ata. Du me ke fire. Një këtu nalë. Okej. Përët, përët se dhe në kam për fire. A dhe që sënë nalë? Ga dalë t'jem. Okej, Dima. A dhe të këshimë nësë përbërna që të vëndë. E dhe, perfekt është. Unë e ndinë t'i armat e me. Grenë long që kam. A dhe në kam RPG, kështë që perfekt. Bë një reload armë. A dhe njësëm. Përrat, përrat. Shëron është gjithë mund. Se merë ku. Dropin mës me marë se të bën zhurëm. Ajto arë sënat, sënat. Mës të rinë ndohë mësve. Ajde shtim. Vesh më të duen pak ma shumë material. Për qatim të nejtë. Nëse ki nëjtë tullë për shumë t'i vanë, o shumë mi, për. Nëse ki ti nëna nuda. Nërë. I think so. Jemi në rrëth. Uo, di drope? Pashtu latë të njënë si ma qefi kam. Thank. Ish. Kam bo base, pëm do këtë.
A mos ka lidhje se kam RPG ja ja ja. Prishi. Unë me grenade launcher. Po po kam bëu aty në Williana dhe unë pash ashtu që. Po pse shkon çanë në rreth? A do se çe hina. Ja prish. A bëjuna. Pret edhe pak afër. Prit prit pale pale janë aty më vini. Jo, s'ka kan atje. S'ka kan. Ti derkaj po ash. Çatje. Mos janë të luftu më ata. Besa po valla ha. Po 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 po. Edhe s'jan rraf më dhe. Më kanë që luftu. Po luftojnë. Që valla. Video me Victor Rban tjetër like subscribe e ti kanal ale ishin ti ma se ma të fort jemi o dima sa kill sa bash sa kill sa i kite senat Ej, kur ima shtu din, kur fitoj shmi me foli, kisha 5 kills.